Jashtëzakonisht i madh. Dorsa? Bre është Glauk, a bon bre kështu? Se përnime kur flasim për shëndetësi është pak a din duhet me na njeri pak se ti po flet për miliona po nxemje more Glauk s'kam pas. A din që more dimrit i bëjshin ka 2-3 qebe mu mbulu se u ngrishin pacientat. E ti po më përmend miliona investime. Po a e din që sallat e operacionit që i keni përuru në Pejë javën e kalume nuk janë tu funksionu o Glauk? Të lutem mos u muno me hidh mjegull syve me qato shifra se me gjasë edhe ty s'ti kanë tregu të sakta. Sepse ju praktikisht investimet i keni si ai gurthemeli n'Podujevë. Kurgjo ma shumë bre se qaq nuk bëni? Apo edhe prapë se edhe qetash po ndjehesh i bullizum, për besë nuk kam çka me bo. Mirëpo me trajtu shëndetësinë që kaq thjesht qysh pe bën ti o mëkat i madh. Edhe veç diçka kur po thu familja ime trajtohet aty a pe bjen si ty t'i gjejnë pejt a çka? Sepse njerëz s'janë tu pas pej as infuzione kur po thu edhe unë shkoj. A enkas t'i bojnë ty pejt infuzionin a qysh? Dorë u kryen sekondat. 1600 stentime, 1600 stentime, se i kom marrë shënimet. Kjo domethënë ishte për nevoja të, të emisionit edhe kështu. Se disha që folin kështu të pavërteta. More qebe me qebe. 4.000, 4.000. Do asa nuk të ngoj. Folën e sa për stentime. A folën e sa për stentime. Mirë dhe ky foli, tash i përgjigj nga tjerë. Vazhdo. Nuk është përgjigj më çfarë po them më pyetje. Mirë, mirë, ta dëgjojmë sa më për, për, për shërbimet që merren Janë janë shërbime, janë shërbime elementare, o zotëri. Për shembull, ë sa i përket MRI-ve, nga 7000 sa kanë qenë, 21000 bohen MRI sot në qendrën klinike universitare. Për koronografi, nga 3000, 4500. Edhe CT-ja 36.000 kanë qenë në kohën kur kena ardhë, sot kapaciteti është mu bo 56.000. 6 muaj më të prit njerëz nëpër radiologji. Sa janë listat e po, pritjes? Mirë, kanë prit më. Sa janë listat e pritjes? Lidhemi me shtabin. Lidhemi me shtabin e AKS. Ja, ja, ja. Ja, një minutë. Qysh është kjo? Shëndetësia një, na lë 2 minuta. Ja, një minutë. Shtona, shtona. Që ça thot, kur nuk ka pos material më pak kardiologjisë se që ka ta. As 30% nuk ka material. Nuk ka, nuk ka pllak, nuk nuk pa pllak. Ju thy koma një kushërin nuk pat pllak, u dash na me shku me ble. Plus një prej njerëzve ma të korruptuar në shëndetësi e keni shti në listë për deputet. Njeri ma i dyshuar për korrupsion në shëndetësi e keni shti në listë kandidat për deputet. Qëre, shkurt po do të mi thonë, një fjalë që s'bo mi thonë, për qata po do të me shku zgat. Listat e pritjes, unë ja u kum hjek, ja u kum lonë 0-0. Për stentim. Këta i kanë kthy listat e pritjes. Çka janë listat e pritjes? Listat e pritjes janë potencial për korrupsion dhe abuzim. Pse? Se vjen njeri për me bo stentim, edhe i thojnë duhesh me prit nja dy muj, edhe njeri për zemër nuk pret. Shkon i pagun 10.000 euro dikun. A po kupton? Domthon Po kjo normal është që kjo ma, kjo metodologji për korrupsion. Dhe këtë metodologji për korrupsion e kum thy n'kurriz. Sa jam konë unë edhe ja kum lënë 0-0 këtyne. Tash më shkrujti Shaqir Tota ai më tha, unë ja u kum dhonë që QKMF-ja ja u ka dhonë, jonë ja u ka dhonë pajisjet Prizrenit. Veç për me ditë, Glauk, se më shkrujti e kisha met borxh, mos me tregu, se më tha të lutem. Mirë. Gjendja, Hajde Tash, regjia. arsimi, apo me kthy tri, s'mujta hiç për arsim. Veç tri sene shumë të shkurta për arsim. Afro 5 milion mësim orë 10 sekonda. 5 milion orë mësimore janë janë sh, nuk janë majt gjatë qeverisjes këtyne. Këta të bo filma me sindikata, me libra. 5 milion orë mësimore janë shpenzu, nuk janë majt. Më një fakt, vish me ditë prindi, do të me ditë prindi. Pse? Sepse kur ka ma pak orë mësimore, ton jetën e vet ai fëmijë ka me marr rrogë më të vogël, ka me hi në punë më të keqe, domthonë nuk ka me pas mirëqenie më të mirë. Dy, dy. Uran.